premtu për drejtësinë, nuk është për mosh. Themon po ta bëj është pyetja jo si opozit. Po, a keni arrit me bind ndërkombëtar se ju jeni më të mirë se Albini, keni opsione më të mira, kauz më të mirë. Për shembull sot më mor Juve veç e veç, më vjet çdo gazetar, a pranon e asociacionin? Her thoni po, her thoni jo. Që ta stacion jo. E a peshe. Që ta jo. E ta shune ty. Më ta thonë publikisht. Po, e unë ty po të regoj. Ma e mirë men. Ma e mirë men. Si kur nja që bojnë dy. Qare, pa e pranu s'keni. A ju këmë thonë. Për si nga gjeri, jo na kë. O, po ju kur dvi. Po për që ta ndërkontort, për që ta ndërkontort nuk po din lo kanë me zgjell. Po, ne e si nga pushtet. O, edhe me o, e falj. Ti për me orë në pushtet duhet mi kalëzu dikuj që unë jam ndryshe prej aty ne. Na që po kalëzojmë? Ta me rënek që ujnë po punuin. Pse që të kalëzoj une? Me rënek të për dëkës, të lë dëkës, të okës. Sa keni bon jonë? Vëzë nga, dhe në pikë. O ti e djo liri të duhet me bo reforma në për dëkën ndoshi me orë në pushtet. Si vazhdojnë pa reforma, edhe i 10 vjetë s'keni me orë. Për dëkëja e ka posë drejtorin e policisë, kërë prokurorin e drejtorin e AKÖ-s, të AKÖ-s, që po banë shoku Alben, baba Alben, një të nxonë për banë. Ju, i kini morë institucionet RTK-n, KEK-un, Post-Telekomin, që po banë baba Alben. Universitetin. Baba Alben. Nisoj po banë. Ju tashtë edhe, dhe gjëtë që po thamë, Albin Kurti, ma në mirë menë se pjullon këshilla paporë ju opozitas. Po, nuk ko ardhë Albin Kurti, po e përfundoj. Ngo mirë sa më rëndësi ti me ndëgjë. Shkë që më më përgjigjë. Kjo pa përgjigjë. Ja, në komend. Ja, unë s'pot ngoj, atë nëse se do në më të përgjigjë. Po të ngoj, po të më të përgjigjë. Regull, në të se ki ko përgjigjë. Por ngoj, Albin Kurti nuk ka ardhë në pushtet kunder asociacionit. Albin Kurti ka ardhë në pushtet të i thonë, ngoj mbre, 16%. Ka ardhë të i thonë, hoj natë në borë, hoj natë në borë. Kalëzën i ju, dilni thunë i poplë, to poplë, na primej na konhojna, po kjo po vjedhë mazi se na, që sa, po dhe ljopë të dinë mërë që kanë vjedhë partit e kanë mërë, që s'ke vjedhë pa ata lamë, edhe kjo po vjedhë. Kalëzën i poplë, ti e djo lirit, ju s'të ka ordërani me vjedhë, se dhe në partit ka regullë me vjedhë, o grudë. S'ko më ranë për vjedhë. Ua gjenë mi lajmë, se ju më kone parate, po së më kalë shurani me vjedhë. Nga, po qëfar mire me vjedhë. Lajmë, qërë, më po përgjit në të shka. Une nuk, e pora një rënë, unë shëmim për dëkë për me fitu, financiarisht. Unë menoj, am blenë, të dutëm 30 sekunda, më përgjit. Unë jam person që nuk kam shku në PDK më pasuru, as me bo grada, unë jam profesor në universitet, kom bo shkollë këtu dhe jashtë, unë jam njëri i realizum, se më falin se unë jam njëri i politikë, më du të të themë, pa më desti. Po li ka të shohë për ty, vështë që e njëri mirë, halos e prish. Më të themë këtë, unë në të punë nuk dhe të... Shola. Shiko, unë e njësa me lajmë me thonë për asociacionin, se më në viskutu njërë tjetë. Shiko, po të themë e njësa, se unë jam ekspert besoj në drejtën kushtetuse, që ato që e besoj. Shiko, që kjo asociacion, ti ndash fiton për dëkeja, ndash fiton se do 5%, po fullim për Kosovën tash. Shiko, po të thomë një disen, shumë sinqerisht. Që kjo asociacion, lidhje me 2013 nuk ka, një. E dyta, është autonomi për sërbët. Sakt. Nësëm, është autonomi për sërbët. Sakt. A fiton për dëkeja votan këtë puna, hu 5% nuk e do për atë punë. Unë po të thomë ty një diska. E treta të qore pa e bon skina. Qore s'ko pa e bo Albin Kurti. Valohi edhe jo. Ja nëse këshumë bo autonomit. Po të siguroj, ja, se ne kemi bo asociacionin. Po jo autonomi. Po DK-ja nuk ka bo autonomi, ka bo asociacion. O, ka thonë në Amerike, boba e vru. Po qore, s'kini pa e bo... Qka ju thësha në për demarkacion, me mgu mu thësha drenicën e dugazinin, ja kësha dhonë mo litëzi. Pse? E disha që kini me votu, e kini votu bashkë me mu. Asë këtë demarkacion. Me këtë setë.